Përshëndetje nderuar teleshikues dhe mirë se erdhat në emisionin pa Rrotlla. Kohët e fundit viti i ri ka filluar me kryefjalë arsimin. Dhe pse pikërisht arsimin? Për disa vendime që janë marrë dhe kryesisht për çështjen e universiteteve në për lokacione të tjera përveç atij të Prishtinës. Është marrë një vendim që të gjitha universitetet e tjera, si Fjallavjena i Gjilanit apo i Mitrovicës, të quhen fakultetet e Universitetit të Prishtinës. Pikërisht për të folur për këto çështje dhe më tej, kemi të thirrur sot Ministrin e Arsimit, pikërisht zotin Shyqyri Bytyçi. Përshëndetje ministër, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se erdhe. Na ke nderuar që na ka ardhur në studion e Rrotlla. E nisa emisionin me probleme, por duke dashur të shtellojmë mirë problemet, pastaj do kalojmë edhe te të arriturat e ministrisë. Pse pikërisht ky vendim? Nga lindi ideja? Tani do fillojmë me problemet edhe ne. Nuk është risi e problemet nga momenti kur ne kemi marrë përgjegjësinë në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë. Kemi qenë të vetëdijshëm se vërtet është një dikaster me shumë probleme. Dhe një iniciativë për ta marrë këtë dikaster ka qenë pikërisht që është një moment i ri, një moment që vërtet kjo ministri ka nevojë që ta kemi një qasje këtë ndryshe, me një standard këtë ndryshe, për të ndryshuar gjendjen aktuale që kemi në sistemin arsimor. Para duhet ta pranojmë, kemi tekstuar që nga dita e parë, nuk e kemi gjendjen mirë, qoftë në sistemin para-universitar, qoftë në sistemin universitar, dhe gjitha këto duhet të shikojmë mirë për të ardhur deri te një konstatim i gjendjes dhe pastaj për të marrë hapa konkret. Konsideroj që ne kemi përfunduar periudhën e konstatimit, dhe tani është një moment tjetër ku ne duhet të fillojmë me hapa konkret. Mendoni që konstatimin e keni përfunduar brenda 100 ditësh të parë të marrjes tuaj të detyrës? Kemi konstatuar gjendjen reale cila është. Por nuk do të thotë që tani jemi të gatshëm që të bëjmë disa ndryshime, sepse vërtet sistemi arsimor do ndryshime hap pas hapi dhe pastaj edhe rezultatet priten me një afat më të gjatë, jo të menjëhershme. Por ajo që ne jemi të vendosur aty ku e kemi të konstatuar saktësisht gjendjen dhe ku kemi gjetë metodë, model të zgjedhjes së problemeve, ne duhet fillojmë të zgjedhim. Sepse jemi të vendosur që nuk do ta tolerojmë gjendjen aktuale që kemi, pra duhet fillojmë hapat për të ndryshuar. Tani ta bëjmë një korrigjim të vogël, e para nuk është akoma që është marrë një vendim për universitetet publike, pra në pyetjen konkrete që ishte nga ana e juaj. Ne kemi parë që gjendja në universitete përgjithësi publike, veçantë edhe në kolegje, nuk është ajo që duhet të jetë, pra nuk kemi të kënaqur me gjendjen që ekziston. Dhe mbi këtë bazë ne kemi filluar edhe veprimet konkrete. Spari nga ankesat që kemi marrë, nga gjendja reale që ekziston në universitetet publike, na ka bërë që ne t'i vlerësojmë këto universitete. Dhe mbi këtë bazë ne kemi formuar një grup punues, një grup profesional, i cili është duke u marrë me vlerësimin e cilësisë dhe qëndrueshmërisë së këtyre universiteteve. Por ajo që ne jemi të vendosur para se të na vijë raporti, sepse jemi në pritje të raportit përfitimtar, ku nga ky raport presim që të na dalin dhe rekomandimet nga grupi punues, pastaj të vijmë në propozimin e zgjedhjes së problemeve. Nëse vërtet raporti i grupit punues rezulton që kemi një pikpyetje qëndrueshmërie në këtyre universiteteve, qoftë nga ana cilësisë, qoftë dhe nga ana financiare dhe të tjera, dhe nuk e gëzon cilësinë çfarë ka minimumi i Universitetit të Prishtinës, atëherë do të jemi detyruar që të marrim të japim propozime konkrete për të dalur nga ky stat. E në kuadër të propozimit mund të jetë edhe kjo reduktimi në 2 universitete, pra në 2 universitete publike, ku këto universitete aktuale që janë 7 universitete në përqendrat të ndryshme të Kosovës do të shndrohen në deg të këtyre 2 universitete publike. Pra kjo mund të jetë zgjidhja e parë ose propozimi i parë, dhe po ashtu këto universitete do të rishikohen edhe programet e tyre. Kur thoni do të rishikohen dhe do të vlerësohen, do të thënë si shëmbëltyr vlerësuese apo sekretar vlerësues keni Universitetin e Prishtinës? Minimumi nuk mund të jetë cilësia dhe qëndrueshmëria e universitetit publike në Universitetin e Prishtinës. Fakti është që këto universitete kur janë hapur pa dashur me u kthy fare në historinë e tyre dhe në arsyeën e hapjes së tyre, nuk është bërë një fizibilitet paraprak i arsyeshmërisë për hapje këtyre universiteteve. Cila është kërkesa për hapje, cilat janë nevojat e regioneve që kanë arsyeshmëri për të hapur dhe cilat janë kërkesat që vijnë ato regione, por thjesht ka pas qëllime tjera që nuk duhet futem andej. Por tani është një moment që ne duhet t'i bëjmë vlerësimet. Pra ne duhet ta shohim vërtet se si qëndron çështja me këto universitete dhe mund vijmë në përfundimet që thamë edhe më herët që të kemi një qasje ndryshe.
E para është e patolerueshme që të kemi pothuaj në gjitha universitetet publike programet e njëjta. Fakulteti juridik dhe fakulteti ekonomik janë fakultete që dominojnë në të gjitha këto universitete, edhe që faktikisht ne nuk kemi nevojë për kaq shumë ekonomista dhe jurista në tregun tonë, dhe as më shumë që risku edhe më i madh është që këta të rinj ta nuk janë duke u përgatitur për tregun e jashtëm. Pra nga cilësia nuk janë duke u përgatitur, dhe kjo akoma më shumë na bën të përgjithshëm që ne duhet të marrim masa. Ndërsa kur kthehemi në anën tjetër kemi mungesë të kadrave të ndryshme në veçanti në pjesën e profesione, profile profesionale të inxhinierisë, të makinerisë të tjera, pa që na mungojnë sot në këto universitete. Dhe kjo është arsye që për të lidhur edhe një herë me këtë, a nuk ishte kjo një detyrë e pjesës së akreditimit kur këto universitete janë akredituar? Nuk duhet ishin dhënë këto rekomandime, pse duhet, domethënë, të kalojmë një hap mbrapa dhe të bëjmë pjesën e rivlerësimit të një diçkaje që tashmë është akredituar? Unë në fakt konsideroj që po ka ngatrime nga njerë, është shumë opinionistëve se... Jo, nëse flasim për pjesën e kurrikulave. Po gjithsesi, Agencioni i Akreditimit është një agencion i pavarur, por Agencioni i Akreditimit nuk bën politika, as të programe dhe as politika të themelimit të universiteteve. Agencioni i Akreditimit thjesht bën vlerësimin e një programi i cili paraqet vetë universiteti, i plotson apo nuk i plotson kriteret, por nuk lohet fare sa kemi nevojë për këtë program, pra si Kosovë, a kemi nevojë për këto grup studentëve që specializohen në një deg të caktuar, por fare nuk lodhen me atë çështje sepse nuk është politikë e tyre. Sigurisht. Por thjesht politikë e tyre është për ta aprovuar ose mos ta aprovuar një program i cili është paraqitur nga universiteti. Në fakt, po të ishte gjithçka në rregull, vetë këto universitete duhet të mendonin se cila është kërkesa e të rregullt. Të rinjët tanë ka duhet të orientohen. Por nëse të rinjët tanë kanë kaq etje dhe dëshirë për të studiuar në drejtim, mos është pak si ndërprerje e vrullit rinor për atë lloj drejtimi specifik? Absolutisht jo, unë mendoj që ne kemi obligim me politikat tona, në ndërtimin e politikave të drejta, rinjen tonë ta orientojnë drejtarët me së tyre. Nuk guxojmë ta lëmë vetëm ne atë sa do të mund rinia në moshën 18 vjeçare ta vlerësoj se cila është e ardhmja e tyre dhe ka duhet të orientohen. Përgjithsisht vendim familjar. Sigurisht, por konsideroj që përtej kësaj ne duhet bëjmë analiza konkrete dhe duhet të jenë shumë të informuar të rinjtë tanë se ku është perspektiva e tyre. Ne këtë probleme kemi edhe në shkollat parauniversitare, që do të flasim, ndoshta do të kemi mundësi të flasim. Do flasim për edukimin profesional. Ku sot fare nuk janë të orientuar pothuajse nxënësat në drejtimin e shkollave profesionale, ndërsa kërkesa më e madhe tregut është për shkolla profesionale. Jo pse të rinjët ta nuk kanë dëshirë që të bëhen profesionistë në një profil të caktuar dhe të punësohen në moshën 18 vjeçare, por ekziston një perceptim i përgjithshëm jo pozitiv se në shkolla profesionale duhet të shkojnë vetëm nxënësit e dobët. Por shikoni çfarë lloj perceptimi i gabuar është, dhe kjo na takon edhe neve, edhe prindve, edhe mësimdhënësve, dhe gjithë që të angazhohemi që ta eliminojmë këtë perceptim. E njëjta gjë ndodhet në universitete. Ne çka jemi do bëjmë aktualisht është edhe një grup vullnetar që është duke punuar, që unë dua t'i falenderoj shumë. Besoj që shumë shpejt do ta kemi pashtu një informacion nga ky grup, kur në 10 vitet e ardhshme ne do të dimë se cilat profile do t'i duhen Kosovës. Sa numri për secilin profil do të na duhet neve për tregun tonë brendshëm. Pra dhe ky do të jetë një orientim. Dhe konsideroj që një studim fizibiliteti për tregun e Kosovës dhe jo vetëm. Jo vetëm. Dhe kjo të jetë gjë e mrekullueshme edhe për vetë universitetet dhe kolegjet, sepse ata do ta dinë saktësisht se në vitet në vazhdim cilat do të jetë kërkesa e tregut. Dhe po që se do i orientojnë politikat tyre programore në drejtimin e këtyre programeve që do të jenë të kërkueshme, ne nuk duhet kemi as problemet që kemi aktualisht, hapjen e programeve pas një analizë dhe as përgatitjen e të rinjve tanë për një treg që s'do ta gjejnë asnjëherë, por do të përgatiten për tregun që vërtet ta kenë të gatshëm për të punësuar. Një ndër problemet e tjera është edhe shfuqizimi i bordit të akreditimit të universiteteve dhe kolegjeve. Kjo ka ardhur me kërkesën e kryeministrit Haradinaj. Ka pasur një arsye më thelbësore përveç asaj që është folur në media, apo ajo ka mbetur arsyeja reale? Unë konsideroj që në momentin e kërkesës së kryeministrit dhe në momentin e marrjes vendimin nga ana ime, ka pas një analizë thelbësore për të ardhur te një vendim i shkarkimit të bordit, pavarësisht që ndoshta gjitha detajet nuk janë thënë dhe nuk janë dhënë. Është thënë që procesi i akreditimit është përcjellë me parregullsi serioze. Kjo është shumë reale. Ajo që kemi thënë në themin e general, kemi konstatuar që ky agjencion, bordi i agjencionit të akreditimit, nuk e ka kryer punën sipas procedurave dhe ligjeve të cilat janë në fuqi,
pastaj ka përdorur standardet e dyfishta, pra nuk ka pasur një koherencë të punës së tyre dhe ka sjellë deri te një punë jo sipas kërkesave ligjore dhe procedurave. Ato që thëmë fillim që secili program duhet të trajtohet njëjtë dhe pastaj të jepet po apo jo varësisht nga plotësimi i kriterëve të cilat janë, dhe këto parregullsi kanë çuar te një vendim i jonë që ne duhet ta shkarkojmë këtë bord, për të cilën tani jemi në fazën finale, pra ne kemi emëruar bordin e plot, ka kalu procedurat qeveritare dhe presim vetëm aprovimin nga parlamenti, pra miratimin e kësaj liste mënyrë që të fillon puna e agjencionit të akreditimit. Aja për të cilën unë kam pas një bisedë edhe me ish kryetarin e bordit të agjencionit të akreditimit, ka qenë e qartë se ne nuk do të tolerojmë askëndaj që nuk do t'i respektojnë procedurat dhe rregullat të cilat janë në fuqi. Njëjtën gjë kemi bërë me di edhe anëtarëve të ri të bordit për cilën kemi biseduar, sepse ne mund të ulem të diskutojmë për çfarë do procedure dhe rregullore që konsiderojmë se nuk është në koherencë me kohën që jemi aktual dhe ta ndryshojmë në të mirën e cilësisë edhe të kolegjeve dhe të në përgjithësi të pjesës së arsimit universitar, ata që po themi dhe orientimeve të reja që mund të kemi, por derisa procedurat dhe rregullat janë fuqi ato duhet të zbatohen me përpikmëri. Dhe konsideroj që bordi i ri do ta ketë qartë këtë gjë, si po e themi ne, dhe do të funksionojë ashtu siç duhet të funksionojë një bord që në fakt ka një përgjegjësi të madhe. Nëse mbetemi te bordit, çfarë mund të themi për bordin e Universitetit të Prishtinës? Shone ajo çka edhe ajo ka krijuar bajagi shumë shurm. Ajo çka ne jemi duke munduar se duhet të sepse ju jeni në vendimmarrje. Pas të dyshim ne jemi duke u mundu ta krijojmë një percepcion ndryshe, të them që në momentin kur e kemi marrë Ministrinë e Arsimit, kemi bërë ftesë gjithë bashkëpunëtorëve me bashkëpunu për të mirën e arsimit. Por çdo person që nuk është i gatshëm që proceset i çojnë përpara, ta ndryshojmë gjendjen aktuale të cilën e kemi, ne nuk kemi kohë për të humbur, dhe edhe për ata persona që nuk shohin përgjegjësinë në nivelin e duhur, ne do të marrë masa. Njëta gjë ka ndodhur me bordin ose me këshillin drejtues të Universitetit të Prishtinës, pra janë 4 anëtarë të cilët emërohen nga ministria, nga gjithësisht nga ministri, dhe mund të shkarkohen siç ka ndodhur pra të premten e kaluar. Arsyet kryesore kanë qenë se ka qenë një lloj dështimi, një lloj shpërfillje, mos bashkëpunimi me këtë bord që nga momenti kur ne kemi marrë detyrën, nuk e di në të kaluarën ose fare nuk mirëm shumë me të kaluarën. Ju doni rezultate për tani tutje? Për mua është më rëndësishëm vetëm rezultatet tani tutje. Është përfunduar viti, ky bord asnjëherë nuk na ka sjellë asnjë raport punës që është bërë spaku për një vit. Domethënë ne kemi shkarkuar për parregullsi dhe për mos përgjegjësi. Ka pas parregullsi, pa përgjegjësi, pastaj kemi pas një shumë takime me rektorin e Universitetit të Prishtinës ku kemi shprehë shqetësime, bashkëpunime, të cilat është dashur të trajtohen, dhe asnjëherë nuk e kemi marrë ndonjë përgjigje nga këshilli drejtues se çka po ndodh me këto diskutimet tona. Sfundja konsideroj që ishte edhe një gjë shqetësuese. Ne edhe unë si ministër dhe kryeministri e dham një mbështetje të jashtëzakonshme për studentët për ngritjen e bursave, edhe njoftum këshillin drejtues se cila është qendrimi i ministrisë, të cila është qendrimi edhe i kryeministrit, dhe fare nuk u përfill nga këshilli drejtues. Spaku nuk e kishim një informatë mbrapa se çka u diskutuar në takimin e vendimmarrjes për të kthyer një vendim i vjetër. Pra ne nuk e kishim informatën, spaku është diskutuar, mbështetja jonë që ne kishim dhënë për çështjen e bursave, dhe normalisht siç thot populli pika mbushet lumi dhe vjen një moment që ne duhet të marrim vendim, sepse nuk kemi kohë për të humbur. Dhe bordin e mori lumi. Fole pak më parë për bashkëpunim edhe me organizma të tjera. Me 1 nëntor të vitit të kaluar ju keni hapur fushatën të gjithë së bashku për arsim më të mirë të Kosovës me disa donator. Konkretisht me cilët donator bashkëpunon ministria? Vërtet është një rast dërsa shumë i mirë që unë t'i falenderoj gjithë donatorët që na ndihmojnë dhe kemi një përkrahje të parezerë. Ministria e Arsimit dhe Shkencës Teknologjisë ka nevojë për mbështetje të përgjithshme, spari ka nevojë që ketë prioritet në vetë Kosovën dhe në vetë qeverinë e Kosovës, dhe me gëzoj faktin në fillim të emisionit kur tha që viti i ri filloi me arsimin, dhe shpresoj që vërtet ka filluar dhe të vazhdoj tër vitin. Ka filluar edhe me temat të tjera më të rënda, por ajo ishte një ndër temat që i ndezi mas shumë. Për neve do ishte gjë e mirë që vazhdimisht të diskutohet arsimi, sepse ka nevojë të diskutohet, ka nevojë që gjithë shoqëria të jetë shumë e angazhuar në çështjen e arsimit, sepse arsimi është ndërtuar si lloj që duhet gjithë
të bashkëpunojmë për të ndryshuar gjendën. Pra nuk mundet vetëm ministria, nuk mundet vetëm pjesa e pushtetit lokal, sepse ne kemi një lloj bashkëpunimi, por kemi edhe ndarmjet përgjithësisë, po kur dëshirojmë që ta ndryshojmë gjendën, duhet patjetër që të jemi bashkë. Koordinoheni. Nuk duhet përjashtohen padyshim edhe prindërit që luajnë një rol ashtu të rëndësishëm në pjesën sidomos të arsimit parauniversitar. Dhe në këtë drejtim ne kemi mungesa të mëdha të buxhetit, sepse ne konsiderojmë që për të qenë prioriteteve arsimin në Kosovë ka nevojë për një buxhet shumë më të shumë se sa që kemi aktualisht, pra shumë më të madh. Por që një farë zbrasire që kemi vërtet janë këto donatorë që po na mbështesin dhe po na ndihmojnë jashtëzakonisht shumë. Unë duhet i përmend disa pa dashur me harru ndonjëherë që pastaj edhe secili ka rolin e vet, rëndësinë e vet në përkrahjen që na jep, por duhet ta falenderoj shumë Gizin Gjermani, i cili e ka një bashkëpunim me neve të jashtëzakonshëm vazhdimisht me Ministrinë e Arsimit, dhe unë nganjëherë themi atyre udhëheqësve këtu që jemi në Kosovë që jemi bërë një shtëpi e përbashkët me Gizin Gjerman. Po ashtu Banka Botërore ka një kontribut të jashtëzakonshëm me projekte të mëdha që kemi, dhe pikërisht ajo zhurma e madhe që po bëhet tek që po quajmë ne vlerësimin mësimdhënësve është duke udhëhequr projektin pikërisht Banka Botërore që po na ndihmon jashtëzakonisht shumë. Pastaj kemi qeveritë gjermane në përgjithësi, qeveritë zvicerane të Luksemburgut. Këtu po i përmendin në veçanti për arsye të arsimit profesional që për neve është prioritet 2018 që ta shpallëm një strategji nacionale për arsimin profesional dhe këto qeveri jashtëzakonisht janë të përkushtuar me na ndihmu. Nuk duhet ta lënosh as pak as bashkësinë evropiane, pra me projektet e tyre në veçanti me IPA që na ndihmojnë vazhdimisht. Kemi bashkëpunime me shumë universitete të vendeve të ndryshme, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që shumë universitete në një vullnetare kanë shprehur gatishmërinë për të na ndihmuar, për të bashkëpunuar, për të patur mobilitet të studentëve, të mësimdhënësve tanë, të profesorëve tanë, që konsideroj që është një gjë që vërtet duhet ta vlerësojmë. Pas dyshimi kemi ambasadën amerikane, USAID-in që janë vazhdimisht për krahas tonë. Them thjesht ne kemi shumë partner. Ajo që kanë në mbetën neve që t'i ruajmë këta partner, dhe t'i koordinojmë me njëri tjetrin. Seriozë në koordinimin dhe në bashkëpunimin e tyre, sepse nuk guxojmë që ta humbëm seriozitetin për shkak të mospunës tonë, se vërtet kanë një angazhim të jashtëzakonshëm. Domethënë mungesën e buxhetit nga qeveria e Kosovës e mbulojnë mirë donatorët. Po mundohemi ta mbulojmë edhe OIQ-t e ndryshme. Gjatë prioriteteve tuaja që ju i keni përmendur, nuk është vetëm arsimi profesional, po ju keni thënë do punojmë për tekste më të mira. Nëse kalojmë tani te pjesa e parauniversitarit, do flasim për tekste më të mira dhe për mësimin një ditor. A mendoni që tashmë Kosova i ka kushtet fizike, teknike dhe që ta bëjë një gjë të tillë? Shumë në kuadër të përpjekjeve tona për ta ndryshuar gjendjen e arsim. Duke menduar gjithmonë që nuk varet vetëm prej Ministrisë së Arsimit, po varet edhe prej komunave. Shumë reale. Ne kemi bërë një vlerësim të përgjithshëm dhe kemi ardhur te konstatimet se çka vërtet duhet të bëjmë për ta ndryshuar gjendjen. Edhe në këtë drejtim janë masat konkrete që ne po tentojmë të marrim dhe këto masa po mendojmë që të jenë sa më afatshkurta për të filluar me jap rezultatet, sepse nëse masat janë afatshkurta, rezultatet janë goxha afatgjata. Kështu që po që ne tolerojmë vetë që edhe masat janë afatgjata, pastaj rezultatet vërtet mund të jenë shumë afatgjata. Një ndër masat që ne kemi menduar janë disa prioritete të pjesa e arsimit parauniversitar, sepse konsiderojmë që thelbi ndryshimit të cilësisë në arsim është pjesa e sistemit parauniversitar. Nëse ne arrijmë këtë pjesë me ndryshu, do ta kemi shumë lehtë pjesën e arsimit universitar. Një ndër masat e kemi që shpresojnë në vitin e 2018-19 për në vitin e ri shkollor, do të kemi ndryshimin e profilizimit të mësimdhënësve klasa 1-5, pastaj do të kemi 6-9 një model të ri të vlerësimit të nxënësve, shkollat profesionale që do të ndodhin. Ku merrni këto modele të reja? Ose si zhvillohen këto modele të reja? E para ne kemi analizuar shumë modele europiane dhe botërore që kanë dhënë praktika të mira, që kanë dhënë rezultate të mira, por gjithmonë duke ja përshtatur edhe sistemit tonë të brendshëm të arsimit. Ajo që ne kemi ardhur në përfundim është se në vërtet kemi nxënës të mirë dhe kur nxënësit tonë jepet mundësia të lëvizin jashtë vendit dhe të jenë nxënës të një shkolla jashtë vendit, tregojnë rezultate jashtëzakonisht të mira. Pra kjo mënyrë na jep me kuptu që nxënësit ne kemi të mirë, por është diçka një pikpyetje me modelin që ne e aplikojmë këtu, dhe kjo ka qenë një arsye që kemi filluar ta
promovojmë një model të ri klasa 1, klasa 5, ku është në fazën e diskutimeve me grupet profesionale, me grupet e interesit, ku shumë profesionistë janë duke marrë pjesë në diskutim deri tek vendimi final. Ky model parashet që një mësimdhënës do të specializohet vetëm për një klasë. Do të kemi mësimdhënës të klasës parë, vetëm të klasës parë, mësimdhënës vetëm të klasës 2 dhe kështu me radhë deri në klasën e 5. Kjo do të ketë shumë përparësi. E para, mësimdhënësi do të jetë shumë lehtë i përgatitur vetëm për një klasë, do të ketë shumë lehtë përfitoj teknika të reja të cilat janë të nevojshme për mësimdhënësit që t'i zbatojnë klasë, në mënyrë që nxënësit tanë t'i fitojnë shkatësitë dhe dijet e nevojshme. Aktualisht ne kemi një problem të përgjithshëm në pjesën e arsimit parauniversitar, sepse fëmijët tanë, nxënësit tanë më shumë mësojnë teori se sa që janë të gatshëm që ata ta shprehin. Sepse mungojnë laboratoret, mungojnë praktikat. Po mungojnë edhe laboratoret, po mungojnë edhe shkatësi kompjuterave. teknike të reja të cilat i bëjnë që nxënësit tonë të mësojnë me logjikë dhe të jenë të gatshëm që të bëjnë edhe ta zbatojnë në praktik atë që mësojnë edhe në mënyrë teorike. Ky ka dalë nga rezultati PISA, sepse fëmijët tanë pra Desha ta prek PISA-n, po në një fazë. Nuk kanë pas shkatësi të qasin përgjigje në mënyrë logjike, sepse shumica pyetjeve kanë kërkuar një përgjigje logjike dhe nxënësit tanë kanë pas probleme. Pra nxënësit tanë po t'i thuash sot na jep definicionin themi e gotës, nëse e ka mësuar është në gjendje pikë për pikë me ta thënë, po nëse i thum le çka ke mësuar po tregon ti si është e gotën, e ka probleme me fillimet me shpjegua se si është gota. Dhe kjo është ajo që ne duhet të ndrojmë teknikën e mësimdhënies. Pastaj te pjesa klasë 6-9, ne konsiderojmë që do ta futëm një model që do të kemi një vlerësim të nxënësve të vazhdueshëm deri në klasën e 9, pra nga klasa 6 deri në klasën e 9, ku do të jetë një bashkëpunim i mirë i trekanshëm mësimdhënës, prindër dhe nxënës, dhe palënona çfarë psikolog dhe pedagog, në mënyrë që në klasën e 9 të ndajmë në dy grupe nxënës që do të orientohen në profilet e shkollave profesionale dhe në shkollat e gjimnazit. Domethënë do ndiqni pak a shumë sistemin e Gjermanisë. Jemi duke ndjekur sistemin e Gjermanisë, por kjo është modeli që ne do ta aplikojmë. Modeli dual, ku ne veç kemi filluar me bizneset, bëjmë bashkëpunim në shkuj marrëveshje, që nxënësit tanë jo vetëm që do të orientohen në shkolla profesionale, por që nga dita e parë e shkollës profesionale të shkojnë edhe në praktikë në këto biznese, për të keni një kombinim mësim teorik në shkolla dhe praktikë në biznese. Dhe në moshën 18 vjeçare ne jemi të sigurt që këta nxënës do të jenë të gatshëm për tregun e punës, por në farë mënyrë ta kenë punën e garantuar dhe tutje pjesa që do të orientohen në universitet do të jenë nxënës dhe studentë shumë malitar, ku vetiu do ta kërkojnë cilësinë, pa i thënë neve fare se ku të orientohen do të jenë studentë shumë malitar dhe do të kërkojnë cilësinë e universitet. Konsideroj këtu janë disa hapat që ne po pretendojmë bashkë edhe me njësit arsimet që duhet i falenderoj gjithë ata që janë të gatshëm me bashkëpunim me neve dhe që po na ofrohen me bashkëpunim dhe ne jemi të gatshëm me ndëgju dhe me bashkëpunim për me gjetë zgjidhje më të mirë. A mendoni që në testin e ardhshëm të PISA-s Kosova do renditet më lart nga çfarë u rendit herën e fundit? Kjo është një pyetje $1 milion. Është shumë e rëndë, faktikisht jemi në një fazë ku testi PISA 2018 po na afrohet shumë. Pra diku në fillimin e majit vetëm do të mbahet testi. Ne kur e kemi marrë detyrën, kemi analizuar se çka është bërë deri tani, por nga 2015 ose themi më mirë nga 2016 kur janë marrë rezultatet e testit PISA, çka është punuar në drejtim që të eliminohen dobësitë që janë verifikuar nga ky test, pa dashur fare me marr prapë me të kaluar, por rezulton që nuk është bërë një punë e mirë lidhur me atë që çka na ka rezultuar neve nga ky test. Për ashtu që dua prapë të falenderoj Mangën Botërore Gizin, kanë bërë analizat e identifikimit të problemeve, se cilat kanë qenë problemet që na kanë sjell deri te ky rezultat që konsideroj që është bërë një punë e mirë, sepse s'pari duhet të dim problemet që të marrim masat për të zgjidhjen. Fatkeqësisht ne kemi pas një komision PISA, edhe i cili nuk është takuar asnjëherë. Pra në farë mënyrë ka qenë inekzistent. Edhe ne jemi detyruar që ta shkarkojmë, ne jemi mësuar me këto shkarkime tani. E disa të herë. Kushtimisht të themi që ta shkarkojmë sepse ai fare nuk ka punuar, s'ka pas nevojë, s'ka funksionuar, s'ka pas nevojë ta shkarkojmë. Kemi bërë një komision të ri, edhe për hir të ndëgjuesve kemi thënë edhe në disa prononcime tjera, kemi pas një bisedë, një korrespondencë me PISA, kemi kërkuar që të shtyhet testi PISA i jonë 2018 për një vit, të shtyhet në 2019, mënyrë që kemi mundësi të marrë masa për ta përmirësuar sa do gjendjen brenda një viti. Përgjigja ka qenë nuk mundet të shtyhet, sepse kështu janë rregullat e PISA-s, mund të tërhiqim komplet nga PISA, po jo që të bëjmë shtyhje.
Ne s'kemi qenë gatshëm të tërhiqim dhe atëri Më mirë me dal keq se sa mos me dal hiç. Sakt. Edhe ky komision është duke bërë tani një punë jashtëzakonisht mirë, shumë dinamike. Ne kemi bërë një plan veprimet që pothuaj për çdo ditë do të jemi aktiv. Kemi përfunduar udhëzimin administrativ, të cilën unë do ta nënshkruaj. Udhëzimin administrativ i cili do t'i bën përgjegjës të filluar nga niveli i ministrisë deri poshtë mësimdhënësi, pra secili do ta ketë përgjegjësinë se çka duhet të bëj. Dhe deri në ditën e mbajtjes ne do të jemi vazhdimisht në terren në bashkëpunim në nivelin lokal, përfshi drejtoritë komunale të arsimit, përfshi drejtorët e shkollave, përgjegjësit e shkollave, mësimdhënësit, në mënyrë që ta ngritim nivelin e rëndësisë së testit PISA. Do të kemi edhe përmes mediave do të mundohemi të kushtojmë rëndësi duke bërë publikime të testeve, forma se si duhet të qasim i testet. Tash më vetë që keni marrë disa masa. Kjo është masa e parë, po kemi pasur edhe atë lencimin që e thatë më herët për një arsim ndryshe, ka qenë një bashkëpunim me Gizin që t'i vëdisojmë gjitha shkollat për që gjithë akteret përfshi edhe prindërit duhet të angazhojmë për të pasur një rezultat më të mirë, jo vetëm të testit PISA, sepse nuk është vetëm kjo masë që themi kemi një test të përfunduar më dhe pastaj gjithçka përfundon me punën tonë, ne do të jemi në vazhdim sepse konsideroj që interesi i përgjithshëm as që sparit ta ngritim cilësinë në arsim, pastaj rezultatet janë pa diskutueshme që do të jenë më të mira. Ne kemi paraparë që të kemi 2 teste në shkollat para se të bëhet testi final në maj. Testin e parë besoj që ta mbajmë në fillim të shkurtit. Tani kemi një informacion të mirë sapo e kemi marrë si lajm, kjo është për herë të parë po e themi. Ka gjasa që në fund të muajit kemi informata se në cilat shkolla do të mbahet testi dhe do të na lehtësonte punën që të orientohemi spaku në këtë shkolla, kemi më lehtë të orientohemi. Punoni më shumë për të punuar më shumë. Pra do të mbajmë teste provuese, testin e parë që do të shohim ku jemi dhe në farë mënyrë nxënësit do të fillojnë me familiarizu me mbajtjen e testit. Edhe me ullojnë e testimit. Kësa radhë është për herë të parë në formë digjitale, pra është një shtërësi shtesë që ne do ta kemi testin në 2018 dhe besoj që edhe do të rritet rëndësia e mbajtjes së testit, do të jetë një familiarizim i përgjithshëm i joni dhe një ngritje e përgjithësisë gjithë neve. Pastaj po ashtu në testin e dytë që do të jetë diku besoj nga marsi, pra do të mundohemi me eliminu dobësitë e testit parë, në mënyrë që të shkojmë drejt majit me një përgatitje shumë më të mirë. Shto kësaj që do të kemi orë shtesë për shkollat që do të nënshtrohen testet, që do të mirëm vetëm me testin PISA, por me sesi... Megjithatë po krijoni një diferencim me shkollat e tjera, nuk po përgatiten nxënësit e shkollave të tjera njësoj si këta. Unë thash kjo është përgatitje për testin PISA, ndërsa vazhdimin e ngritjes së cilësisë do të jetë e vazhdueshëm, por nuk do të ketë koherencë, do të jemi sot apo nesër, më shumë që të gjithë do të jemi në vazhdimsi, por testi PISA e kërkon një ngritje të nivelit më të lartë, sepse në 2015 nuk ka kushtuar rëndësi fare dhe në kuadër të atyre mangësive në rezultat ka qenë edhe ja të themi gjaftësia ndaj një testi që vërtet ka pas një vlerë, një rëndësi dhe një peshë më të madhe. Mund të themi më ndryshe. Unë tani bak më but mundova që ta quaj si vërtet ka qenë kështu, po them këtë sepse ka pas raste sipas informacioneve që kemi që edhe mësimdhënësit që kanë thënë nxënësat ju nuk e keni emrin, nuk keni kërkuar shënime dhe nuk është më rëndësishme çka ndodh. Dhe kjo ka qenë pra ajo themi forma se si ju kanë çast testit. Tani kjo çësia jonë është këtë ndryshe, pesha është këtë ndryshe. Ne kemi para detajet deri në ditën e mbajtjes së testit, pra ky grup punues, ky komision është të bërë një punë të jashtëzakonshme. Tani kemi diskutime në regione, do dalim me secilën region të diskutojmë për rëndësinë e testit. Deri në ditën e mbajtjes kur nxënësit tanë do të kenë edhe ujë para tavolinës, sepse as ujë s'kan pas për të pirë në ditën kur është mbajtur testi. Dhe nga ky angazhim unë shpresoj shumë që do të kemi rezultate më të mira. Nuk pres mrekulli, po pres që rezultati jonë të jetë më i mirë se sa që ka qenë, pra ta kemi një disponim përgjithshëm se kur dojmë me punu, rezultati nuk mungon. Ju keni propozuar që në test të hyjnë edhe maturantët që dëshirojnë të studiojnë. Kjo nuk ka qenë kriter më përpara. Pse keni propozuar këtë lloj kriteri? Shonë kjo në kuadër të mendimeve që ne po i diskutojmë është për të ndryshuar kualitetin në për universitetet, qoftë kolegjet private dhe qoftë universitetet publike, ka qenë një ide e tillë që duhet të ndodhë kjo. Kjo ka qenë një ndër arsyet e këtij propozimi. Një kuptim. Skandali më i madh i vitit të kaluar ka qenë propozimi për ndërtuar një xhami në sheshin e Universitetit të Prishtinës. Për mua është skandal, megjithatë bashkëpartiaku juaj, Jakub Krasni, që ka reaguar duke thënë që nuk ka shanse të rriket të ketë një tempull fetar në ato borë. Cili është qëndrimi juaj?
pa dash me komentu... Kalova nga tema në temë. Pa dash me komentu fare idet cilat vinë nga kushdo qoftë nga institucioni partive politike, e cila nuk e di në momentet që ndoshta për shkak të votave të zgjedhjeve vinë propozime të ndryshme, konsideroj që kampusi i universitetit ka nevojë për shtesë të objekte universitare, se vërtet kemi mungesë dhe kemi sot shumë institucione që nuk kanë hapësirë të mjaftueshme. Pra për mua shumë me rëndësi që ne t'ju krijojmë. Duke qenë që s'kanë hapësira të mjaftueshme, prandaj nuk e kemi edhe arsimin interditor. Sigurisht, dhe për neve është shumë rëndësi që ne të krijojmë kushte dhe ambient që mos kemi pengesë të objekte për të ngritur cilësinë. Nëse do të kemi objekte dhe kushte të mjaftueshme, atëherë na mbetet vetëm angazhimi jonë dhe metoda tjera që ne duhet t'i aplikojmë në secilin nivel të arsimit në ngritje të cilësisë. Kjo për mua do ishte ajo që na vjen gjithëve të diskutojmë, jo vetëm unë sot që jam si bars, por atë të tjerët dhe çdo institucion duhet ta diskutojmë këtë çështje, konsideroj të tjerët pastaj nuk ka ndonjë çështje që ja vlen ta diskutojmë më shumë, po të mbeta borxh të mësimit tërditor. Në kuadër të këtyre projekte modeleve të reja është përfshirë dhe modeli i mësimit tërditor. S'pare ne jemi zotuar që ne do ta bëjmë një vlerësim të shkollave dhe do të kemi një gjendje në tavolinat tona. Dhe këta kemi pas menduar që tjetë me 31 të mbajtjet e kemi arritur në një kohë rekord diku në fundin e nëntorit neve që e kemi pas të përfunduara, pa kemi bërë me ekipin tonë të ministrisë, me njerëz profesional brenda Ministrisë së Arsimit pa kosto, po thuajse kosto zero. Unë e përdori një shprehje me kosto zero, e kemi nxjerr koston e nevojshëm që na duhet për këto shkolla. Dhe na rezulton që kemi një mungesë të madhe të objekteve shkollore në tërë Kosovën për të realizuar të pilot modelin e mësimit të rritur. Fakt, kjo ishte edhe arsye pse pyeta për objektin fetar. Dhe nga na ka rezultuar që kemi nevojë për shumë shkolla, kemi nevojë për një kosto të lartë, por kemi nevojë për një buxhet të lartë. Megjithatë, ne vazhdojmë të qëndrojmë në idenë se mësimi tërditor është një model që ngrit në nivel shumë të lartë, edhe përgjegjësia në mësimdhënësve, por ngrit edhe nivelin e cilësisë, pastaj përcjellet edhe me shumë lehtësi tjera, heqja e peshave të çantave, të cilat është një diskutim i vazhdueshëm i prindërve dhe i nxënësve, por mbi gjitha ngritjen e cilësisë së arsimit. Ne këtë vit do të bëjmë një vlerësim të përgjithshëm të shkollave aktuale që i kemi, dhe ato shkolla të cilat e plotësojnë kushtet për të pasur një mësim tërditor, ne do të aplikojmë mësim tërditor. Shkollat që nuk i plotësojnë kushtet, ne nuk do të aplikojmë mësim tërditor. Ndërsa tani na kemi informacionin për kostot që kemi dikun na duhen rreth 142 shkolla për të ndërtuar në tërë territorin e Kosovës dhe 84 objekte përcjellëse dhe një kosto mbi 300 milionë euro, që është një kosto jashtëzakonisht e madhe. Ne do të bëjmë përpjekje që përmes donatorëve që ta gjejmë një zgjidhje që ta shkurtojmë afatin e ndërtimit të këtyre shkollave, se ne mund ta lejmë për një afat më të gjatë, 5-6 vite, edhe me buxhetin tonë ne mund t'ja dalëm, sepse kur e bëjmë një shpërndarje nëpër komuna, nuk rezulton që komunat kanë mungesa të mëdha. Pra ashtu Prishtina që ka mungesa më të mëdha të shkollave, komunat tjera janë 9-10, pra kanë 9-8 varësisht për komunave. Ne kemi pas një shembull kur një komunë për një vit ka ndërtuar mbi 13 shkolla, 15 shkollave janë ndërtuar, që thotë që kanë mundësi fizike dhe ekonomike të ndërtojnë, por ne po shikojmë mundësinë e një zgjidhje nacionale, një zgjidhje të përhershme dhe të shpejtë. Do të shohim, shpresoj që ndoshta me bongën botore mund ta gjejmë ndonjë model të ndonjë zgjidhje të kësaj situate. Keni folur për koordinimin me Shqipërinë për sa i përket çështjes së kurrikulave kryesisht. Çfarë ju bën të mendoni, domethënë që Shqipëria ka gjithmonë të drejtë kur flasim për çështjen e kurrikulave gjithmonë? Unë konsideroj që tani më fal që po ta them, po unë vi nga Shqipëria dhe e di se çfarë derexheje është arsimi atje. Kështu që prandaj më erdhi natyrale kjo pyetje. Konsideroj që ne kemi vënë një bashkëpunim të mirë mes dy ministrive, Ministrisë së Arsimit në Shqipëri dhe Ministrisë, po e them shkurt arsimit, sepse të dyja kanë një emër më gjatë të Kosovës. Kemi një bashkëpunim të mirë dhe të dy palët po diskutojmë për modelet e bashkëpunimit sa më të afërt. Pa dashur me vlerësu sistemin arsimor në Shqipëri apo në Kosovë, ne kemi ardhur në një konstatim që po që se ne koordinojmë punë bashkë, do ta kemi shumë më lehtë që ta ndryshojmë gjendjen e arsimit. Kemi shumë gjëra që bashkë mund t'i bëjmë më lehtë. Dhe kjo ka qenë arsye kryesore pse ne kemi një bashkëpunim më të mirë. Se përket kurrikulave, themi Shqipëria ka bërë hapin para ne dhe Shqipëria ka marrë kurrikulat tona.
sot Shqipëria i zbaton kurrikulat tona sepse i ka vlerësuar kurrikulat dhe ka rezultuar që këto kurrikula kanë një qëndrueshmëri të arsimit deri në vitin 2030. Pastaj me disa modele tjera kanë bërë një hap përpara neve. Themi me libra janë diçka më mirë, janë shumë më mirë se sa ne. Çështja e redaktimit. Janë shumë më mirë se sa ne dhe ne jemi mbrapa. Shoh gjithmonë do të ketë ankesa, çfarë do zgjidhet që do të bëhet ankesa, do të ketë mirë që ka sepse na bën gjithmonë me premisu. Mirë po ne konsiderojmë që nëse do të shkojmë nga një sistem ose një model i përbashkët, ndryshimet dhe përcjellja e zhvillimeve trendeve zhvillimore në Evropë do kemi shumë më lehtë t'i bëjmë së bashku se sa që t'i bëjmë ndaras. Shoni ne po pretendojmë që të kemi mobilitet të përbashkët të sisteme arsimore në Ballkanin Perëndimor në Evropë, pse mos mendojmë që s'pari ne mund ta kemi së bashku dy shtete shqiptare që të kemi shumë më lehtë një bashkëpunim të tillë. Dhe kjo janë arsyet që ne na bëjmë që të jemi ngushtë në bashkëpunim me Shqipërinë. Kemi edhe çështjen që mund të koordinohemi themi në vlerësimin e trajnimeve shtesë për mësimdhënës për profesionin e vazhdueshëm të mësimdhënësve, edhe këtë mund ta bëjmë bashkë. Ka shumë gjëra që ne mund t'i bëjmë bashkë dhe do dalin shumë më mirë se sa që kemi aktualisht. A shtrihet ky koordinim edhe kur flasim për çështjen e diasporës, çfarë ju ofrohet atyre fëmijëve që janë jashtë territoreve shqiptolca? Padyshim, themi me diasporë kemi bërë hapin më të madh, sepse në takimin që kishim dy qeveritë është nënshuar marrëveshje përbashkët të dy qeverive që të kemi kurrikula tani me unike për diasporën, ato kurrikula janë finalizuar dhe çësia ndaj nxënësve tanë që kemi në emergjim tani të jetë çësia përbashkët për Shqipëria Kosova, qoftë me tekste, qoftë me kurrikula. Kemi marrë edhe zotim që edhe mësimdhënësit do të paguhen nga këto dy qeveri për nëse do jetë nevoja që mësimdhënësit në perëndim të paguhen. Themi që kemi bën një hap kozë më të madh se sa në bashkëpunimin që kemi mes dy vendeve këtu. Nuk do ishte ndoshta ideale, po të themi kështu për diasporën nëse mendojmë edhe për platforma digjitale, jam duke menduar për platformën SchoolMe, e cila është duke u implementuar në 22 shkolla në Kosovë. Edhe në Shqipëri gjithashtu. Fakt, ky ka qenë një pilot projekt SchoolMe, edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Ne kemi parë atë projekti, kemi analizuar, kemi pas takime, diskutime, edhe ne dhe Shqipëria akoma s'kemi vendosur sa do të jetë sistem që do të përfshihet në tërë shkollat. Ne, sidomos në Kosovë, jemi shumë më të rezervuar. Kemi mbetë që ta së bashku edhe me ministrin Lindita ta diskutojmë këtë çështje në takimin e ardhshëm që do ta kemi të dy ministrat. Ajo pse ne jemi të rezervuar, pavarësisht që vlerësimi ka dalë goxha pozitiv në atë që është bërë pilot projekti në këtu shkolla, kemi pikërisht probleme sfajtë të teksteve. Sepse ne kemi ankesa të mëdha në Kosovë për tekste, por nuk kemi tekstet që s'pari përputhen me kurrikula të reja që ne aplikojmë. Pastaj ka tekste të cilat përmbajnë gabime të mëdha, qoftë shkencore dhe qoftë atë përdorimet e gjuhës jo të mirë. Pra këtu e kemi atë skepticizmin më të madh. S'pari ne duhet të kemi libra të nivelin e duhur, të cilësisë dhe përputhshmërisë me kurrikulat dhe pastaj të marrim një vendimbra që të aplikojmë edhe një sistem ose një program digital. Është e pamundur që sot themi po aplikojmë një program digital dhe nesër ne të ndrojmë librat, atëherë bie që tërë sistemi duhet të ndryshojë edhe një herë. Kjo ka qenë ajo që na ka bërë ne të jemi të rezervuar në këtë drejtim. Konsideroj që për mua gjë më e rëndësishme është që në Kosovë tërë shoqëria duhet të ketë një angazhim të përbashkët për të ndryshuar gjendjen e arsimit. Është lehtë të fajsojmë dikën, është lehtë të gjejmë gabime, por është vështirë të gjejmë një gjuhë përbashkët për të kuptuar rëndësinë e ndryshimit të sistemit arsimor. Nëse vërtet gjithë do të angazhohen përfshirë edhe mediat, sepse konsideroj që mediat duhet ta bëjnë temë ditore çështjen e arsimit dhe vetëm këtë formë ne do t'ja dalim që të gjejmë edhe zgjidhjet më të mira, edhe modelet më të mira. Unë shpesh e them, për mua do ishte gjë më e mirë nëse kur do dal nga ministria, pasardhësi im do t'i vazhdoj punën cilën ne i kemi lënë. Për mos ketë nevojë edhe në rikthehet nga fillimi t'i bëj gjërat e njëjta. Sepse nuk i kemi gjetur dhe do të jetë një dështim dhe nuk i kemi gjetur modelet e cilat ne po kërkojmë. Për neve është sot modelet e qelluara të cilat do të vazhdojnë edhe tutje, sepse rezultatet do të vinë më vonë. Rinia jonë ka nevojë për një edukim më të mirë. Dhe nëse meriton një edukim më të mirë. Edhe meriton pas një ndryshim. Dami më i madh se ne nuk e edukojmë rinien mirë, sepse është afatgjatë. Pra diçka që nuk mundëm lehtë pastaj ta përmirësojmë. Që unë bëj thirrje çdo kujt që ka mundësi me ndihmu arsimin
duhet ta ndihmojmë së bashku. Zoti Ministër, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohë dhe erdhët në emisionin Ishte Rrotlla. kënaqësi, faleminderit ju. Shpresoj që na vini sërish mysafir për të tjera tema dhe të shprehim më shumë rezultate dhe jo vetëm problematikat. Shpresojmë që po. Ka përfunduar koha e konstatime, na duhet të marrim hapa konkret. Dhe ju falenderuar edhe një herë do shihemi sërish. Faleminderit. Nderuar teleshikues, unë ju lë takim javën e ardhshme, si gjithmonë në valët e Radio Televizionit të Kosovës, si në Toksor dhe në satelitor në emisionin Rrotlla. Bashkëmirupafshim.